Partia Socialiste deklaron se do të bëjë kallëzim penal ndaj drejtuesve të lartë të Ministrisë së Brendshme për procesin e pajisjes së qytetarëve me karta identiteti, me argumentin se dikasteri i drejtuar nga ministri Nishani ka përcjell informacion të rrem dhe të manipuluar. Në një dalje për mediat, sekretari për çështjet zgjedhore Kastrioti Islami tha se qëndrimi i PS-s vjen pasi nuk mori asnjë përgjigje në lidhje me kërkesat e saj për sa i përket procesit të pajisjes së shtetasve me dhe pa pasaportë. Mjaftojnë kundërshtit dhe faktet e nxjera nga analiza e vetë informacionit që kemi marrë nga Ministria e Brendshme për të ngritur akuzën e shpërdorimit të detyrës dhe të falsifikimit të të dhënave zyrtare përmes dhënjes së informacionit të rrem për qëllime që mbijen ndesh me ligjin. Partia Socialiste po përpilon akuzën për kallëzim penal për drejtuesit e lartë të Ministrisë së Brendshme që merren direkt me këtë proces. Shifra zyrtare prej 730.000 votueshësh pa pasaportë rezulton e pavërtet dhe e zvogëluar ndjeshëm. Numri i personave që kanë aplikuar rezulton kontradiktor kur kalojmë nga një disk në tjetër. Si pas Islamit, kundërshtit dhe faktet në katër disjet e Ministrisë së Brendshme lidhur me procesin e pajisjes së shtetasve me karta identiteti, duke nisur nga dita e nesërme, do të bëhen me dije dhe faktorit ndërkombëtar që po mbikëqyr procesin elektoral në vend. Qëndrimi i PS-s vjen pas kadimit të afatit dhe letrave që Selia Rozi dërgoi Ministrisë së Brendshme, ku i kërkohej të vinte në dispozicion listën e shtetasve me pasaport, ato të shtetasve pa pasaport që kanë aplikuar dhe listën e shtetasve pa pasaport që kanë marrë në dorë letër njoftimin elektronik.